Azra! A je mirë? Azra! Azran! Qa ki me gjajin? Azran! Qërëm gjajin? Azran! Shefqet! O, Shefqet! Oj, nana, e lu. Jo, jo, a vlu dhe ti? Po, po. A i pru në çaj atë? Po, i pru. A në i bija një. Se bash mirë pas ke bu. Hm. Bile, po marrë qefi që pa të thonë heq, e pas ke përvlu çajin. Ja, po, në ta në puna. A i bune në i puna, jo, e. Po. Ka pash. A në i bi sheqer. Sheqer se ma ke hekli goli shumë. Unë e qëtë bukën e baj, ti ban qëto t'letat. Shi se sane njerë për njëre, ta në mësu shto ti ka pak a pak. Edhe mos diq, me vetë nuk është keq. Atë ka mësu nona, ju, po të veti. Po, më ka mësu nona. A, një bijan sheqer, mu qefi për marrët. E pimi, ka një çaj që të, edhe qumi, mujnë të shka për drekë. Burrat ka shku në në? Dëve në që të në bërë të i kryde. A, njani, në është në të krynë sa ma herët, se vjeshta na erdhë. Me bo do dru e do sene qëto ka pak a pak. S'kem shka me bo. Qëto si t'i shtina mrena edhe me rabur, kur gjithë nuk është. Ja, po që është në. Po e bishi që që të kam. Një laf e një fjallë. Me ndru me ty, se burrat të pshes për rrish pe. Po. E, shka me bo. A ke bo dhe nej punë jashtë a film mrena? Po, edhe jashtë i krytë, okej. E, lëm janë për ty, ha. Lëm janë për ty. Këtë qojnë që e kam marak, ma ke pru pa të thonë heq. Shka me bo bebi, edhe burrat se di njerë në ashta dalin, dika dika film, e bujnë edhe drekën ka dalin. Po, në, po. Shka me bo. Në ashta vjen e gjithë nëna jute, vllazënia. Po, vinë edhe ata. Dalin. Ani në dalin, derën qele kanë. Une, sy së më tremet, për kur gjë, kam qef me mardh, me ju shku, mos me ju ran, asu me ran. Qështu? Ka pak, ka pak. Shka me bon tash? Që po bujna për drekë, no? Shka dush ti? Shka të kish qifin? Desh, gatujna, desh, bujmë diçka? Burrat e kanë ma marak, kanë qef pite, kanë sene, shka kanë qifin? Mi shti edhe da bukë të, no? Ani, no, ani. Shka dush bujna? Fill, Zotë që që ka knash me tyje. Shka me bo? E që shtë në më da? Do bukë e kisha shti, unë se di kështë që i keni adetet, po që është që më ka mësu në më eme. Po pse më i viti me shti bukë? Ti nuk të loni herë me shti bukë. Unë e sot jam, ti fill ki me këqy një herë. Ti faleminderit që po më thu. Sukër mi pjek e mi dhonë me hongër. Po do pule si kena lëshu herë më duket, ta si Ja, kum më qitë. stani, no, më stani, se i kom qitë, O, no, bi, lëm janë për ty. Ja, më Që stani. mi pas ke he gole, thash kuku, që si kena qitë heq pula vas ku gjo. E bi, unë të thash, që ty nuk të loni here kur gjo me bo. Fill shko qështu që shjetë më shku. Nuk du ma shumë. E pse më i bi se ke vnu nej singjira, nej unaza, nej sena. Ja, ve në unë s'fimnaj se po tup na po m'hupin, i kom shef që atë në dhëmë, i kom lanë kejt. Po ju be bi se si që është saba, unë e kam marakle. Ti mu vesh e mu ndreq, edhe mi vnu këto zinxhirë të unaza, ti e re bi. Në hupshin e të hupin, vnoj, ti e re. Ti a pëshe nona, me e vjetër p'i vnoj. Ane, a që kush e ndëm? E, kam qef bi, më të veshe, më të ndreq, më të po qështu. Se për punë, mos e pas në gole, shka koke ti. Ja, punë, mos ta mi. Se s'ban e bi me të livdu, se thojnë s'ban me livdu nër sy. Po ti koke insan, faleminderit për pula që i paske qitë. E paske knaqë. E, ma zatë që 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 ma ka qitë zoti. O, bo! Hajde, Dilan. A u lodha, qa Po, bana? shanë se që ka dole. Ti qysh ki? Qa E që le ose dhe je. Po e ka pak, që aty na përëbër. Po dhe Alo, punë shpis. Pa, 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 qër, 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 qër. Kështë e jumbo mu, po, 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 lan. Ja, si ti, mo, që e bën ti çfarë? E, ara unë, ara unë, e li. Që që nga e? Që që nga e, që? Qa bone, sot? Jo, bo, që aty jashtë do, do rama për do drum kështu t'i bo mejta pa shumë maj. Po. Hajde mirë, hajde që shkon, shkon. Ja, qërë pa shumë zbën. Ja, valla, do të me shku bo, se... Merë ti obligim drunt, bëni që të drunt, po, po, si mirë. Sa se, dim, dim një pa drunt. Në kim ka ta drunt, se qërë, ky ly, Për që ata po tham? edhe poshtë atje na Për hy. ata po tham se Oh, dimri i gotë. po, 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 kësi. Sa kisën me rënda që mirë. Po, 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 do të ja quva axhës me ca kapca i kesh një farë siguri, tha veç kësa. E, shumë mirë, në është e mirë, shko, edhe nëse rrit të ditën, të ditën, po pa drunt, mirë, mos u fthe. E di që lodhë, shpa, po, Ane? se ta na dimit, po shumë bëllë, ha? A ke hangër ti, a ke pija? Mirë, çaja? mirë, po pasha zotin. Oh, më mirë, desha me, me të urua, me lutë, me falenderu zotin. Po çfarë nuse të mirë na ke bërë. Na ke pru në shtëpi. Po inshallah o zoti, e ja folsh netën mas fore edhe ty edhe asoj. Amin. E keni një familje të mirë, që pasha zotin qysh e ka një, kish më na knaq. O, më në zot. Po, me atë gojë tamën, o, po, qysh je, e i mirë, o, që, do të kafe, do çaj, o, do buke. Bile, bile, shkoj një ditë të ma shumë, edhe që të isha mos më i vret të ma shumë, çake, çake. Po, s'ka, s'kesh si nuse. Po, ti si burr, mojën si burr, edhe rujën. Ani, më që jep qere, ku me ditë se so, po rujën se nuse ishe mirë. Nusja e mirë, a? Shumë e mirë nusja. O, zët, kish këtu zëti ty, e mu, e këtë familje. Apo një? E, more bo, psa ja hunu synën asaj nuse, po te së mleshe, ja, lo jeri, ja. Po thesha po mashtrohesh po na vjen e far, na e far ku me di se, o, problemo. Problema me ra nësi, nësi insani sikur që ish nusja jyrë. Po këto ka më na, ka më përmend kjo shtatë katun më e men, për të mirë e kam fjalën. Po këtë varet edhe për neve. Jo, Që silmi edhe unë, edhe plaka, edhe ti. Besa që ajo një shpirtë, pa para me ndave ka lënë familjen e vet, ka ardhur neve, me neve me na, me na bojnë zvend. Po deri sot që që zoti të shmia, e do zoti, vazhdojmë shumë me të mira. Po tash edhe më herët që kemi varet edhe na qysh, pak qysh e Po, po. Zvan me bo nervoz, që të fillim. E morëm me të mirë, nuk e ngarkojna shumë me punë, le të ketë pak pak, edhe ajo me poshu ma se, me qutet vetë pak ma shpesh. Që qëtu, pa i tyben lypta e ma shumë, se se kish guvera e s'po lypi. A, çka ta vesh, vesh edhe kjo, po, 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 ju, ju. He. Se që shtojnë në fillim si një e zane, po tani... A, a, për që qysh po, qysh po vjen të lofja. Këtë varet për njëre, si të mos për tije. Se edhe ti nëse zërë më bo para saj, kush jam unë, është unë e bëj shka duhe, për ma këto e me përtime, me piskoma. Ja. Let, qirë, but, kalole, se bon krejt. Ti si ki atë gole, ti shkon në, në i drunë e sen, mos e merr shumë me të. Edhe nashtë, në ti fshi, në të bën, a që edhe plaka e mësën ka pak me gatu, me bon e punë të mirë, të mesme, edhe qështu shkojnë punë more mirë. Ja, po. E qështu. A, të pina ka i çaj. Po e valla, i pim për çaja, po. Çka dush, hani, hani. Të pim ka një çaj. Çaj, çaj i hazër ish, e kqyra më herët. Po, pa sa mlua? Po, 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 po. Po, e di shka, hiq mos e them nusën, a që po pim vetë, që të veç me bere të bardak. Bere të bardak e po pim unë që shë. E he më djali jam, po më në hokë që ishë. E ore Bob. Po, jeto. Mushi, mushi. Që të e di çfarë e pi unë? E që më sani. Oh. Oh, Allah. E, po mirë të, hajde, mirë. Ta qita pak patron është e pe? A, bre, bje, po qysh se be, valla, po ti. E pi, e pi. Po si? Ka katuni a morë vesh një sena, a bo një sena, shka u bo se tyve s'u ka ra për të dorë. Në vallaj bo kur gjo heq aty në për oborr, do rrema do këse ishin dalë në do këse që kish, i veç i kishin gju njerëz që gardhe ka met pa u, pa u thurë. Po? E i mbledha që ato bërllogje. Hajt se krymë edhe ato, hiq mos boj dert. O, sen që, që kryet, ka më kry. Ve, s'ban për më mërzi. A si dalë nashta edhe unë të ndihmoj ka ka gardhe që aty, e thurë me se vra shumë. Po jo, be veç, veç pa ka met, po, po hina dhe qa, e. Po, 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 ani, ani, hajt se e thurë me ato, mos, mos ki dert, mos ki dert. Mos ki dert, hiq. Uh, po, uh, bol, ku ka. O me, ka jeni këtu be? Hajde, hajde. Hajde, hajde. Qëq. O, basi. Po, ku je, bre? A jeni a qysh jeni a? A je, a si je? Hajde, A je rana, a je shma? Qysh jeni, ta e mirë, a unë erdha. Basi, a mu që? Po, hajde që ka dalë, shka jeni? A je si je? Nami, na, mirë jena, jo, shka jeni, qysh jeni? Nami, jam, keti. Jo qysh je? Me akraba. Nam bre ti ai kia ta mbozë. Nam jena kejt, shnosh, mirë jena. O lodha qysh je? A je mirë be shnosh, a ti qysh je? A je mirë, a je shnosh, a je mirë. Kejt, ka shnosh. Jo, a je mirë Familja, babën mirë e paske. Mirë, elhamdulillah. Shyqyr, shyqyr. A po të nga, atë ka hinë krah? Po i vallahi, ja, kjo vallahi qysh edhe i vogël kur e konën ka ngë, fort. Shyqyr. Ja, ja, s'kam problem, kësi probleme s'kam pas kurrë. Shyqyr, shyqyr. Po inshallah, thë, inshallah vazhdojnë me mua, vedin. Po inshallah. Ja, mirë, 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 deri sot, deri sot versën. Po jo, ti qysh je? Nam jena. Çka ka të reja re ka jo, çka banja, çka hynja? Kesh të shku të përpjetë në aton katunit. Po? E, qëllova veç vetë, po nuk e di, jam marrë vetë, a ban, a s'ban, tash tash pa këtë motër se. Ja, vallahi, po. Qysh jam marrë si paren se veç vetë edhe. Por mira ke po. Kur mos i kqyr ato sene, sa herë dush e kur dush. Po ti e di unë. Shpia jonë është qetë. Derën e kem çelë, Për të mirë shyqyr ani ishalla ani mirësi le por zëni që të fol kur dush me kan dush me katun e nata vllaznia me me kushëri me kë me kë dush hajde bujrum pa kuni far problemi. Mira të rrit, faleminderit mik. Ata që si çaj që mas e ato pidha na pidha se një nxehtë është. E valla kish mo. Po, a? Se edhe nxehna pak edhe. Loj mik, dy qysh si paren, se ti e di qysh shkojnë remet. Hiq mos tani për atë gore, hiq bash hiq hiq hiq. Na e mojna me qasu, na njëni tjetër, s'ma më jam shilderën mo. Hajde ku dush, që besa edhe mu për të më tekës bi. Aja më trajote o mirë, që që Po ti zëtë. qysh para babës e para. Jo më jo se s'ka, hajde si kupton baba, hajde se unë i kallzoj. Ti me punë, po hala ma keqe, me pas punë këto pare. E mos më nalë, hala ma keqe. Po mirë ke bon që që ja ardhë. Shumë mirë ke bon. Vallai edhe pak mall për qëtë motër se u bon kogja kohë s'mujta me ardh me pa, thash vita shoh pak ta Pasha zotin më ti, pasha miki, po të kallzoj drejt. Motrën fort mirë e ki. Edhe nashta nuk është e udhës në sy me të thonë, po pasha zotin, lëmë t'ju çfarë çfarë çike e çfarë motër ke pas shpi. Po që ato kanë thonë, baba me mend mira edhe nana, fmija hallall del. Pasha zotin, unë deri qëtu, jo veç unë, po krejt familja jena të knaqt. Me të, e ishalla nuk lum bishta, ma vonë se... Vallai be mik s'ma merr menja, po shyqyr që ma tha këtë këtë për haberi, e më gëzuve koqa. Ja, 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 për thonë vallai, kur shkoj shpi kallzoj edhe babës se këtë atë në... Deri qëtu, na ma mirë nuk lypmi. Shyqyr o me. Me të në të mija, o, qysh që kina po ondër, qashtu na ka dalë. Inshallah zgat e Zot me të mira. Amen, amen me. Po, po shka bon t'ju, një farë dramën që i pas bleje, a prish, a shka u bon, a e kthyta, shka ke punë? E ka çu aj vllavi me babën. E mirë. Me në req. A në dhe? A po bëj ke shtrejta? A e shtrejt i kishe të farë pjesa të farë senet, të po, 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 shtrejt, shtrejt. More lumi t'ju apet që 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 kini një onë as kim hiq? Po, qështu të shtylla, qështu? A kini bo drunë për këtë vjeshta, e kini belle? Qatë muhabet e patëm, pasha Zotin që me djallë i thash, në rend të parë që të drunë t'i mojmë. I kim punë, do, po, thash të sigurojmë drunë, ti e që, ky e di dimrit. Si dihet hiq. Ti bojmë drunë të turshit e qëto përsene, besa të na pak po pushojmë se, jena mbytë mërë të në verën e gatë, na për are, na për mali, na për ane, e kneje. Po mirë vëllai, mirë, mirë. Dhe qëtu mirë. Edhe natën qysh e keni? Mirë, mirë, po po, ushqimin kena bo. Shyqyr, shyqyr, mirë, që janë me rëndësi. Ty për edhe na jena bo farë cikalla vllak. Kena bo edhe me qato dhene, hije, janë bo kogja kallabllake. Po vëllai, vëllai edhe ju ishi kallabllak, familje mo, inshallah do Zoti shturi më e rritje, po po kështu po. Amin, amin, amin. Po kështu ndryshe, ndryshe s'ka, Po, jo valla e menova me, e menova me djarë tash një ditë, edhe ta bim këtë, këtë motrën e juj pak. Me nejtë në të pane, edhe të ri pak e t'ju shoh që pasha Zotin si familje, po më pëlqej që fort, shumë ishit mirë, shumë ishit mirë. Lybe, me thonë drejtën, kena bo llaf edhe me babën, me dalë një ditë e me marrë, nusën po, ti pe di morene qysh janë e... Po jo, ato tradita qashtu shkujnë. Realisht, ju duhet me ardhë një herë, merë shumë nusën e tana mos këshillu, ta, qysh të këtë rënë. Qillova unë tash, qillova pa renë, kështë ja, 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 për sot ty halal të kohë të mirë ke mo shumë, ta dhe na gëzova, na gëzova. Mira të rritë, faleminderit shumë. Qashtu Miko? Qashtu po. Pasha Zotin po, e, më në me kënu. Kjo dynja punë, gazet e gojle. Qumër të, e, Qysh jo të rënusë, qysh se ka qef vllavi me po motrën, noj. Hajde thuj se të ka vllavi, noj se gëzohet edhe ajo. Hajde ta pafsha hajrën. Edhe me goja të lumë që... Ja, mirë, mirë, që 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 të mirë, se s'më fësha një se ti. Gëm, kjo është i mirë. Hajde, hajde. Po, hajde. Oj, më trajnë. Katër. A je ja që shë a je rahat, a je shnosh, a je mirë. Mirë, mirë. A je të mojtë? Po, po, mirë. Mirë, dhe ka kështë që që. Ja, po, mirë, që që. Po, lë që. Pra ta vë vajnë, në që. Pa, pa. Që që i motër? Mirë, mirë. A je mirë? Ja, jeni këtë mirë. Mirë, mirë. No, no, po, po. Krejt jena shnosh mirë. Ti që që je? Mirë, A je të kalu mirë? Po, mirë, që që. A je të një bo që është ka thonë baba në? Po, po, që është. Shyqyr. Ja, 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 Miko, ja. Të kallzova edhe ma herët, dere që të vesën, dere që tu, fort, fort mirë. Fort mirë. Kështë të shkunat ka të në gjënanit. Edhe të qysh, ndalë, kjerë se as nuk e veta babën, as nuk e veta nanën. Hina paren, po... Do, do mirë, apo s'ke bo. Vllaj be motra jem u mërzita kogja fort edhe një anë dhe po po shumë keqe. E kogja shumë mollë, më shë, u desh në mund me hi. Pa e vetë papën e pa e vetë nonën, po mos ja zëm për të mollë. Nështë e inshallah nuk nuk më bojnë po të jetë. Jo, Jo, po se s'ka çka të vënë vallai, se ti u kallzojsh. S'ka çka të vënë, kjo ti s'ke bën sen keq, ke bën mirë. Kjo me po më dhënë. Qashtu, qashtu. A, në, në, çmandë, çmandë, çepi. Fëni, fëni, liri. Edhe baba është mirë. Mos e ban marak. Kena pas llaf me ardhë më të marrë një ditë. Po nuk e di në qysh i keni renë. Për sefte me ardhë me bo llaf pak me mikën e. Me këshysh. Qashtu. E po me këtu, bon, bon ketë, vjen e shkon e kthehet e hajtë që vallahi, pak i kum thonë edhe kësa nuse, që kjo fillim po pak i shtira, vetëm. Se dikura, po dhe ja, hajde si e te ja, nejse, dikur bomi një familje. Po S'ko mo, Normal, bile bile o mirë është as mos me kërqit ndërë herë, rape, rape, hajde, në qëndor, në bukë, në bukë, në çaj, në çaj. Po be me po. Qashtu kam qef, A dhe të vallahi që kam qef. qashtu e. Traditat e tona të indi. Jo, jo, qashtu, qashtu, po, po, mirë, mirë. Jo, mirë, mirë. Qashtu e. Mirë, mirë. Po, po. Qashtu, qashtu motra jeme. Mos na i korit syrin, mos na i korit pravin e derës. Ja, ja, tamam. mirë. Qysh ka thonë nona edhe baba qashtu me bo. Mi nejt punë me gati, mi nejt aburit gati. Ja, të më guje, a, të më guje. Qashtu, qashtu. Me imi mirë gjonë. Aha. Mos me lanë nanën e babën që ato për do sene të vogla, bukës me nejtë gati çaji. O, o, vallaj, të lumë juve. Qyre nashta duken shumë ka pi përmen kjo bën ato, por, po, me pak dashni, këtë, këtë kryjtë. O, nuk janë sen të përditshme. Kur t'i bëjsh për ditë, duken sikur të, të, të hubi. Po be me, po fillimi është i shtirë edhe, tana edhe e nëna vetë e kam mësu pak i ka fole, se edhe në shpi tonë sa u konë, elhamdulillah prej Zotit mirë ka punu e. E morëm vesh, e morëm vesh, po, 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 ani, ani, hallall e këtë edhe asaj. Ja, vëllo, bën mirë. Hallall e këtë, po, po, mirë, mirë, ja, që që që, Do të mirë, mirë. motra e me do. Se jam mërzi, vëllon pak që mirë, ja, s'ke bo që pas ka. Po këta pak adete më ndrysh i kishin, po. Ani motra e mi mëson, ka kallzu Jo po se një si një soja, edhe po duket që ashtu jo duket, se jo për njëjtë, me fshije, me lajë, me gatue, me hangër, me pije, me shtru, për si sene, ku të shkojsh që tu i bojnë, Po vetë. shkojsh në derë të ujë, apo ve s'pash, Anita s'nive, shurdhë dhe me met, kur gjo heq. Nona të ka lanë që të llap, të shme bajt, më nejtë gati sot mujsh, edhe burrit tanë. Mos mi lanë veç. Qështu me tre me një ku, shka toj me bo, mi nejtë gati kësaj shpije, su kun shpi tonë. Su kun shpi tonë që shë konë, qashtu mi ngu edhe ta. O mek, apo mje vizën. Jo, ja, rri. Rri pasha zotin, që nuk se shumë shpejt na i bën do buke, rri dhe dikure të na shkon. Allah i dhashtë bereqet. Ja, motra e me të kallzova qysh jam marrë mek. Ale E me marrë me, si ale. kërkute, veç u mërzita fort e u desh me ime pa motrën. Nga me- Allah i dhashtë bereqet. Sot po them se më nuk thon kur. Kur dush, derën çele keni, kur dush. Nera të rrit mek, faleminderit shumë, inshallah veç për të mira e për gëzime. Po dhe jo mos e lëni pa Po, dorë. po, po, ku të kismet. Hajde e selamën e kejtve, Aleikum selam. e shime me të mira inshallah. Allah i dhashtë bereqet. Hajde me të mira, faleminderit shumë. Hajde të rritë Hajde. Hajde. Mos Ja, ja, po da. Ha. Po. Hajde me të mira. E, pasha zotin. Po duhet me dalë me është mirë, pasha një zot edhe nuk që mirë. Hajde më në zot zgate. Heh. Otra! Otra! Otra no! Po gjashtë atë të tunel për si shpejt. O, që Mërdi si që pak se të djali i ri. Nëse me gjashtë i shkëm të mali, po më e drunës. Dhe veç prejna. Ja, veç prej babës po prita. O, që, sa martova bre. Sa martova me reka shpia pa me nuse. Shokolide që e martu ti, pa që e martu të është të mi kry punë të shpisë. Krye punë të shpisë, po po va çu hajde ma shpejt. Jo, s'kryen veç prej babës, do të mi thonë edhe te. Po, e, po, që bre, që se po, me bre, që thonë dhe, pikër ashtu cigare. Qa vone te ka shpia që janë? Mirë, mirë, na i kemi bo do gati do dru, po, thosh hajt ta bëj edhe na nja. Tash me ty të nxjerri pak për shtëpi se. Jem shirë në to. Ja, u e gëzon pak gjumi që tu isha kot. Nana më thot po thirr dikush në del, fola. Tani. Tani, po. Hajde, një mëm të prem, që ta dhe hecë. Ha, po, zgjaqi. Asdren! A je mirë? Asdren! Asdren! Qa ki me gjaqin? Asdren! Qërëm gjaqin? Asdren! Shefqet! O Shefqet! Asdren! Qu gjaqin? O Shefqet! Asdren! Qu me gjaqin? Qu! O, ta Qu me gjaqin? Bravo! Ne shka ka u bo, shka u bo? Ej, a se je? Shka u bo, shka u bo, shka u bo, kuj? O, të prej të aty. Shpejt, shpejt du, shpejt du. Adren, që të vesh? Ose hangën e qarë, por po këshërja të rrë, këshërë, këshërë. Kontrollon në mirë, Adren, që të jam? Çu, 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 bërë, bërë, bërë. Gjetë mirë, shka gjetë. O, Adren, Adren! Çu, ej, çka ke të bo, shka ke bo djali? Po jemi ku, Ej! dru. Adren! E s'ka rënë tokë, nuk di qa të thamë mu. Merë më këshëra të morë frym! Adren! Adren, djali! Adren! Shpejt, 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 dika! Adren! Marë, marë, atje, marë, marë, ku e një kohë, shka keni bo? Adren! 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 Matja marë fuqin, matja fuqin! Shu, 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 shu! S'ko puq, s'ko puq, se Adren! Adren! Adren gjallë! Adren më së të zë, Adren qu! Adren! Adren! Dhe i thash me s'shko se të mos shko për ata tru të balkonit. Mos shko ne që kina tru balkonit. Atë, atë e dhire. Ne ke boj. Shu, shu, atë, shu, shu, shu. Ose, ose, ose në qëtë bre. O, të kjo të mos. O, amoni. O, që që. O, që mira që më ej. Ej. O, që. A, më vje, më vje. Edhe thash më vje, për leja të dru më vje, për se boll bonë, bu. Po ti ja për shkoj edhe sot, ja për shkoj edhe sot. E, më vje, më vje, për... E tash kush? Qysh me ja bonë apo ti? Sot martu më e vje, për kina në mësë në vetë më. Oh, O, djali jem, o, djali jem. O, të mjerë, unë e lumja, në, në shtinirën dhe. o zot. O zot, pan më halal se. Edhe unë, s'kesh i zoti me dali me punu vetëm, jo bo kurtë të më morë dru, e me prej, me dalë me shite. Edhe që të këshirat. E, më zot, jam, jam, jam. Edhe vjen, qysh ma la nusën vetë. Nuk e petëm një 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 fëmijë tonin, e më knaq, po na i bone këto unë. Oh, kush e ka bo me? Ka të kaqe. Bo në të furt. Na, dhe të më bo të furt. S'kem çka me bo. Do të më bo të furt, krejt. E do të më varros, qysh i ko hije. E do të më prit njerëz, qysh i ko hije. E hallall kot mor bir kat me kat. E ti inshallah ma ke bo hallall se të kom mënu e të kom çu n'mal me bo dru e të në të zezat e të kësaj se dëjoj e inshallah inshallah Zoti na sheh. Neve. Ah, djali jem, ah, djali jem. Shuj, shuj. Po e vetëm pak. Shef, shef, vlla jem, maj vetëm pak. Po me pak ma i fort. O, bre, po. O, po, bre, po, po. Oh.